A din që ka ndodhë me auditorin general? Po. Kërkesa e kryeministrit da ish auditori general ka qenë dy. Dy kanë qenë. Me hetu një komunë të Kosovës, me emës, po du me thonë, po. Dhe me, jo me hetu, me gjetë keqë një komunë të Kosovës, dhe me gjithë kështë intermor republike me emna kanë qenë. Fokusi ka qenë komuna e Ferizorit dhe e Mitrovicës. Auditori general që u sjell aty, është auditor general që e ngonë qeverin. A edhe kom hetu e kom hetu tentu mi qitë keq, edhe kom i mbojt kur ti bjen. Dhe unë për ju thëm juve dhe që për ju thëtë edhe ylli. A ju kujtohet ato një familje, qysh është e mëshme? Se tash na kur po thojmë kështu, edhe na si media të rasë për më i kapëm, edhe të rasë për më i dim. Po qysh është e mëshme ajo skem, mësë më bo diagram? Qysh është e mëshme ajo skem, mësë më bo... A ju kujtohet, qysh u bëjshim? Po normal. I bëjshim ma na media të kujë bishëm, di ka ja bëjt këtë vetë vendosja. Edhe mira gramë. 1800 kontrata një burimore. 1800. A di shka problemi që me kemi ne? Opozita, momentalisht, o ka full vetë me veti. A di pse? Pse pse s'po dëgjohet? Është fakt. S'po dëgjohet dhe po e bën veten pa dëgjushme. Ta shdurën zemër, si me thonë, ju e keni një barjerë që ju pengon, pa e s'dut mjo, si me thonë, dut mu balafaqu me t'kaliumën. Qëllën? Ta është. Me fol partit e kaliume për nepotizmin, nuk është si... Jënë shumë kredibile. Që ka shumë kredibilitet. Po kjo s'du të mjë ndollë, s'du të mjë ndollë me demasku, me që thatë. Kjo s'du të mjë ndollë me demasku. Nuk u zonë më të vogël se kam me kritika që ka ndollë kaliume. Dhe gjëmë, se cili e ka përgjësin e vete. Që unë e marë... Se cili e ka përgjësin e vete, që Rashiti ka orë prej policisë, nuk ka qenë kalunë që flasune. Për kompleksin e malë të opozitës. Opozita ka një herë. Nuk gudzon vish me këshyr, a flen në popull. Opozita nuk mënon vish me këshyr, a i bjen vota. Opozita nuk gudzon ka një herë me këshyr, edhe a ka me pos që do të enmoli kredibilitet. Opozita du të me bo punën e soj. Me bo punën e soj. Dhe unë po thëmë, qysh është e mundshme, mos me bo punën në opozita. Dhe unë nuk pajtona me yllin, as me yllin nuk pajtona. Që thot, o du të me mbështet, o du të me dojnë këpundë të këministit. Jo, jo. Unë e këministit e thëmë se su më ke pru vërzion më të mirë. Asë po du më të mbështet, asë më dojnë këpundë. Jo, vërzion më të mirë. Se më ke bo vërzionin të mirë. Pse nuk më ke pru vërzionin të mirë. Edo opozita, edo opozita, edo opozita. Nuk kem nevoj, nuk kom nevoj, kërkush nuk rashtu, nuk kom nevoj atë partit politike. Për tema kërësore, nuk më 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 që nga keni lonë, si me thonë neve qëtu në për studio, edhe pihojmë shumë plakat matë moja, të ju dukë që jenë opozita e vetë, me s'po kemë qef, nuk jenë të dukë. Pse me vlos po bë një opozit, nuk jenë të bë opozit. Qito që ajtë dëgjova qëtu, këtu dosh mu bë mollë. Astrid, i kena bu brej, i kena bu në parlament, oj nuk kom jatushëm brej, zrejdar. Zrejdar, nuk kom jatushëm brej, zrejdar. Dona nuk po shtëm që s'keni fërë. Po, jo, ideja o që shmojtë, në momentin që zvotin që to normalisht që problematike, ju kune me Rashitin tash kryetor, mos umbroni për me, kshilë pa pare, jam kshilë ma pare të njëzija. E komisionit për e tim parlamentor për energji, a shkoj kryshefin burg, a meti e ndë sot do shte u bu tjetër kush kryshef, realisht ka pos një produkt, kemi borë veprime konkrete, kemi pos. A unë e aftu shëpëtim, në shtë asë, du të imojtë, në ditë parë, punë me konë mësë të të, edhe mësë më nërë, 3 ditë, zvinë gazetorë parën edhe një mësë dyore, zvinë arë dytën edhe një mësë triore, që nërë asë tretën edhe nesër. Ej, për të kalumen, unë e konsideroj që opozita... A di pëse zdini ju me po këtë punë? Sepse jeni mësu me qenë në pushtet. Edhe ju edhe tjerë parti. Jeni mësu me qenë në pushtet. Zdini me bo opozitën, s'po mësoni me bo opozitën. Po më nëmë mjë mësu, s'kena kushë kushë dëshirës, qështë me bo opozitën? Astrid, jadar...